Alianca për Shqiptarët akuzon qeverinë se po I sulmon komunat me të cilat udhëheq kjo parti. Sekretari I përgjithshëm I Aleancës Arben Taravari thotë se kryetarët e komunave të drejtuara nga Alianca për Shqiptarët çdo ditë përballen me sulme brutale nga ana e qeverisë, gjë që Taravari e quajti hakmarrje politike, agresivitet antiligjor dhe jo moral. Gati se nuk ka ditë që institucionet qeveritare mos bastisin në mënyrë brutale qeverisjen lokale në Gostivar, Vrapçish dhe Bogovinë. Inspeksionet e arsimit, polici financiare, krimi organizuar, njeri fiton përshtypjen se gjithë kriminaliteti në Macedoni është I përqendruar në pologun e Aleancës për Shqiptarët. Për ndryshe, Taravari u dërgoi edhe një porosi LSDM-së dhe BDI-së. Pra, këtu jemi përballë jush, frikohemi vetëm qytetarëve dhe Zotit dhe askujt tjetër. Urdhroni, do të jemi përballë jush në çdo moment dhe nuk do lëm rahat. Akuza serioze ndaj qeverisë Zaev 2 dje hodhi edhe opozita maqedonase. Zaev da prestane da troši milioni evra za nabavka na skapi luksuzni automobili, bademi I lešnici, zato što 100.000 građani živeat so pomalku od 50 denari dnevno. Да ги разјасни десетиците нерачистени убиства, палење на домови и автомобили. Да престане да дели криминални тендери во еден хотел во Источна Македонија. Конечно, да се удри мафијата која денес е едно исто со власта. Опозита нук пајтоет ме идеја на кријетарите на кувентите Алла Джафери пър кувент онлайн. Thonë se ky është tentim që të heshtet opozita në diskutime që udhëhiqen në seancat, nga pushteti me qëndrim se kjo nevojitet në rast që ndonjë deputet të infektohet me COVID-19 ose nëse duhet të shkojë në izolim.